Vetëm në 2023 janë prodhuar pothuajse po aq të dhëna sa që ekzistonin nga fillimi i kohës deri në fund të 2022-shit. Marrin në mënyrë automatike gjithë dhënat që publikohen në web në mënyrë të pandërprerë. Shoqëria është lëviz shumë ngadalë. Njerëzit në Shqipëri kanë shumë kollaj që të mendojnë sikur i dinë të gjitha. Masin nëse ti e vendose gishtin aty tek fotoja për ta ndaluar storyn, heqin dorë disi nga liria e tyre. Bujar, nga diskutimet që kanë bërë me shumë njerëz, kush është ai që merret me inteligjencën artificiale në Shqipëri që realisht bën diçka, jo nga aspekti akademik, thujse të gjithë që e dinë se çfarë ndodh në Shqipëri më kanë referuar për ju. Tani unë do doja të dija, ne kemi punuar në disa raste bashkë, po do doja të dija në aspektin e ekspertizës edhe me çfarë merresh ti që ta kemi njërë të qartë. Tani unë nuk merrem me shumë gjëra, unë tani jam menaxher deri diku, në thjesht bëj takime, flas me njerëz, po nga ana teknike shumë pak aktualisht. Sidoqoftë, kur kam kohë, futem në fundjavë, futem bëj gjëra teknike vet. Backgroundi im, unë kam studiuar computer science dhe sisteme komplekse software. Ky ka qenë backgroundi im. Aty për herë të parë në 2013 unë njofta dhe me fushën e inteligjencës artificiale në Gjermani kur po bëja studimet master. Dhe gjithmonë më ka pëlqyer dhe më tërhoqi. Në atë kohë, mënyra si ne i bënim këto implementimet e inteligjencës artificiale ishte me MATLAB, sepse Python nuk ishte aq popullor sa që është tani ose MATLAB është gjuhë programimi, çfarë është MATLAB? MATLAB është një gjuhë shkencore, është një tool shkencor për analizën e të dhënave, për vizualizime, për computation, pra për llogaritje komplekse të dhënash. Pra shumë specifike për njerëzit e fushës së shkencës, ato e përdorin shumë teknologjinë e MATLAB-it. Absolutisht teknologji shumë interesante, shumë e fuqishme, po që nuk është afër njerëzve, nuk është afër njerëzve të thjeshtë ose njerëzve që kanë studiuar programim, le të themi. MATLAB është pak për njerëz që janë të një mindseti ndryshe, pra kryesisht shkencor. Edhe çfarë ekspertize fitove këto vitet dhe gjitha vitet që nga shkolla? Në atë kohë ne mësonim vërtet si të implementonin algoritmet AI vet. Pra, jepej algoritm. Çfarë viti bëhet fjalë? 2013. Okej, interesant. Është 12 vjet më parë. I bënim implementimet e algoritmeve dhe i testonim dhe shifnim, si mëson ky algoritmi, si i bën atë punën që duhet bëjë, në cilat raste funksionon mirë, në cilat raste nuk funksionon mirë. Ky ishte qëllimi i kursit edhe i këtyre implementimeve, që ne të mësojmë kur një algoritëm i caktuar funksionon mirë dhe kur duhet përdorë dhe kur nuk duhet përdorë sepse nuk funksionon mirë. Ky ishte ai qëllimi dhe unë vlerësoj shumë këtë kurs sepse më ka dhënë eksperiencën dhe aftësinë për të menduar në mënyrë kritike për inteligjencën artificiale, për të parë që jo çdo gjë funksionon dhe jo çdo algoritëm funksionon në çdo rast. Për të gjetur, kush është mënyra e duhur për t'ju qasur një problemi të caktuar inteligjent, sepse siç tani shumë vete nuk e shohin sepse është ajo ndërfaqja e ChatGPT-s që ti thjesht ti hedh dhënat aty ChatGPT-s dhe ajo e bën vetë. Po është e rëndësishme të kuptosh që AI, inteligjenca artificiale ka disa rryma, të thënë është le të themi computer vision, që ti të përpiqesh të kuptosh në një foto çfarë ka aty në foto. Ose është natural language processing, është që nga një tekst çfarë është informacioni i rëndësishëm në këtë tekst, ç'a ekziston te ky teksti. Ose në një tabelë të dhënash, si të bësh parashikimet mbi këto dhëna. Këto janë rryma të ndryshme të inteligjencës artificiale dhe është e rëndësishme që të kuptosh cili është problemi që unë po punoj tani dhe si duhet t'i qasim këtij problemi. Dhe kjo është ajo që unë kam mësuar nga ai edukimi im, që të dallojmë kush është problemi, çfarë po përpiqemi të zgjidhim dhe si ta zgjidhim këtë problem.
Është mirë që ti tani merresh me menaxhimin, se mund të merremi vesh më mirë bashkë, se nga ana teknike Unë kam bërë dhe 17 vjet eksperiencë praktike. po pra, Hands që on. tani mund ta përkthesh atë praktikën, Po, se unë ajo po, më po. intereson, po në aspektin e menaxhimit. Pjesa e databazave, pra një bashkësi të dhënash, ku lidhet me punën tënde dhe Po. me eksperiencën tënde? Në botën e inteligjencës artificiale ka një shprehje, garbage in, garbage out, që do të thotë, nëse dhënat që jepen këtij algoritmi inteligjent janë, le të themi, jo të mira, rezultati që do dalë do jetë jo i mirë. Sepse çfarë bën inteligjenca artificiale? Inteligjenca artificiale mëson nga të dhënat që jepen paraprakisht. Që do thotë, nëse jepet një tabel, le të themi, për performancën financiare të një kompanie. Dhe thotë, okay, në 3 mujorin e parë kemi bërë kaq shitje, kemi bërë kaq xhiro, Këto produkte me këto sasi, këto me produkte, këto këto marzhe. sasi, me këto marzhe, dhe ky është inputi ose dhënat që jepen algoritmit ose inteligjencës artificiale. Ajo mbi këto dhëna mëson dhe thotë, okay, nëse unë kam një produkt të ri, sa parashikohen shitjet për të qenë. Por nëse dhënat që janë dhënë algoritmit nuk janë sakta ose janë me gabime ose që nuk është e mundur të gjesh ato lidhjet e duhura ndërmjet parametrave, atëherë dhe outputi që të dalin nga algoritmi do jetë gabim, sepse të dhënat që janë dhënë nuk janë të Në sakta. rasti konkret, më kujton Jambon, në bas pandemisë, gjatë pandemisë, ndroi sjellja konsumatore, dhe Jambos i vinë produktet me aq sa jam në dieni unë në bas të algoritmeve. Pra, shikon shitjet edhe parashikon çfarë do vi. Dhe Demand vitin forecasting, pas disruptionit që i ndodhi, datat ishin të gabuara, se njerëzit nuk bënte njëta gjëra, dhe mbaj mend që ju desh 2 vite Jambos të stabilizonte raftet, ishte kaos. Pikërisht se kishte hyrë edhe na e gabuar. Sa të dhëna përdorin këto AI-t edhe Facebooku, Google-i? Kemi ndonjë ide ose si mund ta thjeshtsojmë për botën e njerëzve si unë që nuk din? Po. Le të them para vitit 2022, para nëntor 2022, kur doli në nëntor 2022 doli versioni i parë i ChatGPT-s, GPT-3-shi në atë kohë. Praktikisht GPT-3 është trajnuar me gjithë dhënat që ekzistonin online, të prodhuara gjatë gjithë kohës, gjithë librat e mundshëm që ekzistonin në atë kohë, dhe ashtu është trajnuar Që Treshi. Treshi. Është trajnuar. Po. Por tani çdo vit prodhohen gjithmonë më shumë të dhëna, që do thotë vetëm në 2023-shin janë prodhuar pothuajse po aq të dhëna sa që ekzistonin nga fillimi i kohës deri në fund të 2022-shit. Në 2024 është akoma më shumë, sepse volumi të dhënave që prodhohen nga këto AI aktualisht është aq i madh sa jemi aktualisht në stadin ku AI trajnohet me dhënat që ka prodhuar po vetë vitin e kaluar. Wow, pse kaq shpejt është ky, se unë e mendova që e dëgjoja shpesh që tani të dhënat gjenerohen nga AI dhe AI trajnohet nga të dhënat që ka gjeneruar, por nuk mendova që do ishte kaq e shpejt. Është shumë e shpejt. Nëse Çfarë do të thonë të gjitha të dhënat që janë online për ChatGPT-n edhe për këto large language model? Çfarë do të thonë të gjitha të dhënat që janë online? Në 10 terabajt të dhëna. Po si i akseson, ku janë këto? Si e merr këtë të dhëna? Atëherë, ekziston një pra si Gemini, OpenAI, edhe Cloud, Anthropic, praktikisht kanë zhvilluar teknologji aq të fuqishme sa marrin në mënyrë automatike gjithë dhënat që publikohen në web gjatë gjithë kohës në mënyrë të pandërprerë. Gjatë gjithë kohës janë duke i mbledhur këto dhëna. E kanë këtë të drejtësi, si funksionon kjo? Është një gray area, do të thonë nuk e kanë të drejtë. Pra aktualisht një ndër nëse lexon nëpër rrjetet teknike, një ndër sfidat
që njerëzit kanë është që si mund t'i ndaloj këto AI botet që marrin të dhëna, që të mos vinë tek faqja ime. Ka mënyra? Ka mënyra, por është e vështirë. Është e vështirë sepse një blog që lexova nga një person thoshte që mua më vjen çdo gjysmë sekundi më vjen një AI bot që kërkon të marrë dhëna nga faqja ime. Po kjo ka probleme, sepse praktikisht nuk kem asnjë lloj të drejtë, asnjë lloj ownership, asnjë lloj pronësie. Online. Po, asnjë lloj pronësie mbi materialin që ti publikon online, sepse dikush tjetër vjen, e merr edhe kaq. Pra mund të, kjo do të transformojnë çik, do futemi më thellë te kjo, po dua në fillim pak të kuptoj më shumë se rreth teje personalisht. Se po u futa te bota e databazës, nuk do harojmë për ty. Tani ti ke menaxhon kompaninë Datamax, edhe unë e dija që ti ishe në Gjermani, po pas ke edhe kompaninë në Shqipëri. Po. Çfarë bën Datamax edhe cilët janë klientët tipik që ju menaxhoni ose e qartë. Bashkë me Sadikun, që është bashkëthemeluesi i Datamax, ne kemi filluar Datamax para 4 vitesh. Koncepti ka qenë shumë i thjeshtë, që ne duam të ndërtojmë një kompani shumë të specializuar në fushën e big data dhe inteligjencës artificiale. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne, ekspertiza jonë si Datamax është në ndërtimin e sistemeve komplekse të dhënave dhe ndërtimin e modeleve AI mbi këto të dhëna. Pra, çfarë do të thotë kjo për një biznes? Do thotë që ato i kanë të dhënat e tyre, por ndodh shumë shpesh që ato nuk dinë si të menaxhojnë volumet të dhënave që kanë, si të marrin vlerë nga këto dhëna. Dhe kjo është ajo që Datamax bën, që i mundson klientëve tanë që mbi dhënat që ato kanë të marrin vlerë nëpërmjet strukturave të data platforms dhe inteligjencës artificiale. Profili i klientëve që ne punojmë zakonisht është kryesisht në nivel enterprise, pra që janë kompanit relativisht të mëdhaja dhe që kanë një volum të madh të dhënash nga burime të ndryshme në forma të ndryshme komplekse dhe duan që këto dhëna në mënyrë kohezive ti analizojnë dhe të kenë mundësi të ndërtojnë modele inteligjente që të ndihmojnë ato në punën e tyre të përditshme për të marrë sa më shumë vlerë nga dhënat të cilat ato kanë. Datamax është një kompani e shpërndarë ndërmjet Gjermanisë dhe Shqipërisë, pra pjesa më e madhe e skuadrës tonë është këtu në Tiranë, por ne kemi edhe skuadrën tonë në Gjermani, që është më afër klientëve, sepse klientët tanë kryesisht janë në Gjermani. Do futemi pak më në detaj në aspektin teknik edhe si menaxhohen këto databaza edhe të dhëna të kompanive, po para njëherë pse ti ishe në Gjermani bëre shkollën, edhe pse vendose që të kthehesh në Shqipëri, edhe pse vendose ti jesh ndërmjet Shqipërisë edhe Kosovës, edhe më Gjermanisë. Po. Tani unë bëra masterin në Gjermani, punova për 7 vjet pastaj aty dhe u ktheva në Shqipëri. Vizioni im kur u ktheva ishte për të ndërtuar Datamaxin si një kompani e cila është e vetmja në Shqipëri specializuar në këto fusha. Sepse ose në atë kohë ishte në 2021 kur ne filluam, ishte sepse nuk kishte asnjë kompani tjetër që bënte këtë gjë. Arsyeja ishte shumë e thjeshtë që ne donim Datamaxi të kishte footprintin e saj në Shqipëri për të ndarë me komunitetin, me gjithë ekspertët ose me gjithë njerëzit që janë të interesuar për këtë fushë në Shqipëri. Ne bashkë unë edhe Sadiku kishim mbledhur një eksperiencë shumë të madhe në Gjermani, sepse puna jonë gjithmonë ka qenë në këto fusha atje. Dhe donim që atë ta sillnim edhe në Tiranë, edhe në Shqipëri. Duke pa sa interes kishte për punën tonë, unë pastaj vendosa që të themeloj edhe komunitetin Data and AI Tirana Meetup, ku bëjmë meetup-e të përmuajshme me speaker qoftë shqiptar ose qoftë të huaj, që vinë dhe flasin për temat e tyre me cilat ato punojnë aktualisht në kompanitë e tyre. Pra, nxjerrin sfidat dhe mënyrën si këto i zgjidhin këto probleme në kompanitë e tyre. Kemi pasur speaker nga komunitet geek. Geek, po kemi pasur speaker nga Amazoni, Databricks, Microsofti, Google, gjithashtu. Këtu në Shqipëri kemi pasur speaker nga gjithë kompanitë shqiptare, Riteku, Raiffeisen Bank, Datamax patjetër, of course.
Po kemi patur shumë njerëz që kanë ndarë eksperiencën e tyre dhe kemi parë një feedback shumë pozitiv dhe nga komuniteti që ne kemi bërë tani gati 30 meetup-e të tilla me 2 deri në 3 speaker, kemi sjell mbi 100 speaker të ndryshëm dhe komuniteti ka vlerësuar vërtet këtë. Më vjen shumë mirë edhe do doja që ta zgjeronim sa më shumë këtë gjë, po është pak teknike, pak geek si Është shumë komunitet, geek, se unë është kur shumë kam ardhur geek. 2 herë e kam pas shumë të vështirë të përqendrohem. Më pëlqen kjo pjesa menaxheriale edhe pjesa e user experience. 2 gjëra të tjera në lidhje me Gjermaninë se jam shumë kurioz. Unë nuk kam qenë fare të jetoj në Gjermani, asnjë vend tjetër, po doja të dija paragjykimet ose assumption, presupozimet që ne bëjmë për Gjermaninë që nuk janë të vërteta. Cilat mund të jenë disa? Shumë që gjithë shqiptarët mendojnë ose ti mendoje para se të shkoje në Gjermani dhe kur shkove aty prej që ore s'qen ka kështu siç e mendove ja unë këtë pjesë. Po, një ndër supozimet është që gjermanët nuk bëjnë gabime, për shembull. Kjo është komplet e gabuar sepse gjatë gjithë kohës kur jeton aty kupton që sa jo perfekte është sistemi atje. Sa shumë punë të duhet dhe ty si individ që të bësh që të korrigjosh gabimet që ndodhin gjatë procedurave, burokracive, proceseve atje. Tani kisha një takim me një klient gjerman nga Volkswageni edhe më tha inovacioni ka vdekur praktikisht nuk na lën të inovojmë. Kjo Si është ishte kjo, po kjo kjo është nuk problem i madh në Gjermani, është shumë problem i madh sepse shoqëria është lëviz shumë ngadalë aty. Pra hapi inovacionet është shumë i ngadalt aty sepse ka shumë burokraci, ka shumë njerëz që janë le të themi shumë rehat në botën e tyre dhe nuk kanë dëshirë që të dalin jashtë asaj. Një tjetër që kam dëgjuar rrugës që ankohen shumë gjermanët. A është vërtet kjo? Është të vërtet. Nëse je në autobus ose me tren dhe nuk dëgjon një ankesë është e pamundur. Është e pamundur. Më kanë thënë që se unë isha në një rrjedhë shoqëror me shumë të huaj edhe ishte një gjerman edhe më thotë ore gjermanët janë njerëz që ankohen më shumë, jo s'ka mundsi tash jemi në Shqipëri, si mundet, po Jo, është sport kombëtar në Gjermani pjesa e ankesave. Po tani paradokset që mund të ketë midis një klienti shqiptar dhe një klienti gjerman, si approachat, si vjen tek ty një klient shqiptar që i di të gjitha mbace me një klient gjerman që nuk e di ç'bën klienti gjerman. Në Shqipëri ajo që ndodh është njerëzit thonë, "Ha se një buton është aty." Ose ha se kështu bëhet. E di unë, ja se e bën ti, e bën. Edhe problemi është që njerëzit në Shqipëri e kanë shumë kollaj që të mendojnë sikur i din të gjitha, pavarësisht se le të themi ky individ ka dedikuar gjithë jetën për të bërë ekspert i kësaj fushë dhe ai e di vërtet sa shumë punë duhet për ta bërë diçka. Edhe në fundit është e vërtet që ekspertiza që ky person ka ndërtuar është e vlefshme dhe nuk mund t'i thuash atij që okay, ja se një buton është. Po si vjen gjermanët? Vjen sikur si Gjermanët janë shumë të hapur, për ekspertët. Do të thënë ato janë shumë të lumtur që ose ka një ekspert që i thotë ky është procesi, kështu funksionon dhe kështu bëhet kjo gjë. Kjo është mënyra më e mirë për ta bërë. Dhe janë shumë të hapur për të mësuar. Nuk është interesante, sa e bukur do jetë puna kështu. Po edhe ka nevojë për atë nivelin e opinionin e një eksperti, e shohin të rëndësishme dhe vinë dhe dëgjojnë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse në fund të ditës ti si ekspert ndihesh dhe i dëgjuar, ndihesh dhe i kuptuar, ndihesh që bashkëpunon me njerëz që e kuptojnë atë sfidën tënde të përditshme dhe janë në gjendje të bashkëpunojnë. Dhe janë shumë të hapur në bashkëpunim, që e shohin nuk vjen njeri në Gjermani të t'japi mend që të thotë kështu bëhet. Nuk ndodh kjo. Mund të janë shumë strikt në pjesën e buxheteve, kur negociohet një kontratë, kur negociohet buxheti, ajo është pjesa më e rëndësishme. Por nuk është nga ana teknike, nuk e vendos njëri në dyshim, le të themi, ekspertizën tënde për atë që po bën. Se menduar ndonjëherë në këtë këndvështrim, po tani që ma thua është shumë e vërtetë. Në Shqipëri jemi mësuar me atë idenë që ta gjejmë si e bën. Ta kuptojmë si e bën edhe ti themi, domethënë. Shumë njerëz e shohin, ajo që ndodh shpesh në Gjermani në bisedat me klientët është që aty pyesin ç'a industri e di ti, ç'a industri ke ekspertizë. Dhe ky është një kriter përjashtues deri diku. Pra, nëse
unë si Datamax nuk kam eksperiencë në një industri të caktuar, le të themi retail, marketing, energy, farmaceutik, manufacturing, pra prodhim. Ato nuk të konsiderojnë ty si një partner i mundshëm, sepse do duhet shumë kohë që ti të mësosh industrinë, çfarë ndodh në industri, si funksionon kjo industri. Por, nëse ti ke njohuri për industrinë, atëherë ke shumë pikë bonus, sepse e di si funksionon kjo industri, di gjuhën, di proceset, di njerëzit që punojnë. Edhe bën shumë sens. Ka logjik që ky duhet jetë vetëm një approach, po si ka mundësi ke vërtetuar pse ndodh kjo në Shqipëri e kundërta? Sepse nuk ka shumë industri. Nuk ka shumë ekspert, pra janë gjithçka ditës. Kjo është ajo që pas edhe unë në fakt. Sepse nuk ke mundësi të specializohesh në një industri të caktuar, sepse nuk ke mjaftuar shumë, le të themi, punë ose projekte që specializohesh në këtë industri. Edhe kjo i bën njerëzit që mos kenë as njerëz që futen thellë për të kuptuar sa e thellë është situata në atë industri dhe mendojnë që i dinë të gjitha. Po, është e vërtetë, E vërtetë është, edhe ka kuptim. Shpresoj që të nisim të zgjerojmë pak të kuptojmë se sa e thellë është një situatë dhe sa ekspertizë kërkon. Ajo që është e rëndësishme në Gjermani është specializimi. Pra, në çfarë fushë je ti specializuar? Sepse nuk mund të bësh gjithçka, ose nuk mund të bësh gjithçka mirë. Edhe ajo që ne kemi dëgjuar nga bisedat me njerëz të tjerë në Gjermani është që nëse dikush mua më thotë që unë bëj atë, do thonë okay, nuk është ky s'bën gjë sepse nuk është e pamundur që dish ti bësh gjitha mirë. Kurse nëse ti thua që okay, unë bëj vetëm këtë gjë dhe jam shumë i mirë në këtë gjë, por tarifa ime për të bërë këtë është e lartë, e thotë okay, unë e di që duhet marr një vendim, duhet punoj me një ekspert që di ta bëj këtë gjë shumë mirë, apo duhet punoj me një jo ekspert që nuk di ta bëj shumë mirë, po që ndoshta e bën, po që ka kosto më të ulët. Dhe kjo është trade-offi që ndodh shpesh në Gjermani. Edhe është e dukshme, unë tani po merrem me klientë tuaj gjithmonë, pra nuk po përpiqem fare me klientë shqiptar. Edhe shikoj që e kanë shumë të nevojshme këtë ekspertizë. Për shembull, unë jam ekspertiza ime është në e-commerce edhe jam përpikur të kuptoj lidhjen me industrinë e re që janë futur në HR. Sepse nuk e kuptonin, çdo ti nga e-commerce kalon në këtë dhe kanë të drejtë në një aspekt. Ose për shembull ne kemi një produkt që përpiqemi ta bëjmë për HR edhe duan psikolog, thon ku e dini ju? Ndërkohë ne duket vetja kompetent. Se e dim të gjitha. Është absolutisht. Prandaj është fokusi, specializimi. Okej, tani fokusi jot. Pra databaza. Çfarë lloj kompanish mundet të kenë nevojë për menaxhimin e databazave në parim? Të gjitha apo janë specifike se nuk shumë pak kompani mund të dinë në Shqipëri që e mendojnë që kanë nevojë për database, por si mund të shpjegohet nga ana jote? Unë duhet ta zgjeroj pak si koncept. Nuk është vetëm databaza. Do të thënë databaza është thjesht një element. Përgjithsisht kur ne flasim me klient flasim për data platform, pra platformat e të dhënave. Sepse çfarë ndodh? Të dhënat kanë forma të ndryshme, kanë shpejtësi të ndryshme me të cilat vijnë. Kanë varietete të ndryshme si funksionon. Pra janë ato 5 vët e të dhënave. Nuk po i futemi se janë gjëra teknike. Po bëj dy ndryshime konkrete, pra. Çfarë të dhënash ka? Një dhënë janë dokumentat, Word, PDF, Excel. Po. Këto janë të dhëna. Po aty janë. Në raf. Aty janë, pa aty në raf, pra. Kjo është ideja. Pra kur janë në raf si të marrësh vlerë nga këto të dhëna. Ky është triku. Pastaj kanë dhënat e një databazë të thjeshtë, siç është databaza e klientëve, databaza e produkteve, databaza e shitjeve, që janë në një databazë tash. Po, janë në një databazë. Pastaj kemi, le të themi, një opsion tjetër mund të jetë për shërbimin e klientëve, ke bisedat e regjistruara me klientët. Edhe këto janë një formë tjetër të dhënash, sepse kanë formë, janë gjëra audio, pra janë zë. Dhe këto janë gjitha dhëna që vinë në forma të ndryshme. Dhe qëllimi është si të ndërtojmë një platformë e cila mund t'i marrë gjitha këto dhëna dhe t'i lidhi të dhënat me njëra tjetrën. Pra, nëse klienti Valer ka marrë në telefon në datën 12 prill, çfarë u biseduan atë? Cili ishte problemi i Valerit? Valeri
është klient i rëndësishëm për kompaninë apo nuk është klient i rëndësishëm. Sa është vlera e Valerit për Që lidhet kompaninë? me dokumenti kontrata që është në raft. Po, ose për shembull, ne duam të shohim si është kontrata që është le të themi një Excel. Kur s'ka don kontrata jon me Valerin? E dim? Apo duhet të hapim raftin që të kuptojmë? Po shumë detaje janë, që do këto një kompani? Çfarë vlere do i ketë? Do i jap marrim raste hipotetike, kompanish që menaxhojnë mirë të dhënat dhe ato që nuk i menaxhojnë mirë të dhënat. Okej. Atëherë sa i vlerësuar ndihesh ti kur telefonata nga kompania që ti je klient vjen në momentin e duhur. Perfekte do ishte si Perfekte. si Por zoti. si zoti, pra, qofse le të themi kontrata jote me kompaninë s'ka don në 4 javët e ardhshme. Si do ndihesh nëse dikush thotë, "Shiko, Valer, ne kemi vënë re që kontrata jon s'ka don në 4 javët e ardhshme, duke pa mënyrën tonë të bashkëpunimit vitin e kaluar, kemi vendosur të ofrojmë një ofertë të re që është më e mirë për ty, sepse le të themi plani si ti përdor shërbimet tona ka qenë në këtë formë, por kontrata ka qenë le të themi e diskutuar në një formë tjetër, kështu që në kontratën e re duam që të përshtasim më mirë për mënyrën tënde të përdorimit të shërbimeve tona." Ti do thuash, that's great, sepse unë paguaj për atë që harxoj, për atë që konsumoj nga shërbimet e këtij klienti. Por me rastin tjetër. Po këto duket si diskutime për kompani shumë të mëdhaja që s'kan ç'bëjnë. Pra, mbaj mend kur e kemi nisur biznesin, menaxhimi, ruajtja e të dhënave ishte një gjë shumë e shtrenjtë dhe komplekse. Patjetër. Ka evolu kjo, është bërë më e lehtë tani. Absolutisht. Edhe në teknologjia ka lëvizur aq shumë tani sa çdo gjë është pay per use, që do thotë që ti paguan aq sa përdor. Dhe mund të paguash le të themi shumë pak dollar, euro për të përdorur një shërbim, por e ke kosto të vazhdueshme këtë gjë. Pra nuk e ke tënden atë gjë, por ti paguan shërbimin. Për shembull, shërbimet e HR-it, platformat e HR-it. Ti nuk është se ke një platformë HR-i që është e jotja, por ti abonohesh tek një platformë e caktuar dhe e transformon atë sipas mënyrës tënde të proceseve të tua të punës dhe përdor atë platformë. Po që paguan le të themi një qira mujore për ta përdorur platformën. Po me kaq shumë të dhëna, pra është platforma, janë kontratat, janë telefonatat, bëhet shumë e kushtueshme për kompanitë që të ruajnë gjitha të dhënat. Si prioritizohet çfarë të dhënash ruhen, nga e nisim ose është një problem, është një sfidë. Do të thënë që ti duhet të vlerësosh kush janë të dhënat që cilin më shumë vlerë për kompaninë tënde në këtë moment. Dhe kjo është sfida që ka gjithmonë biznesi në parim. Për shembull, në një klient që ne kemi punuar, sfida është në pjesën e energjisë, në pjesën e smart metering, pra që automatikisht të dalloj sa energji dhe sa ujë ka konsumuar secili abonent. Një ndër sfidat që ato kishin ishte që numri i klientëve po rritej aq shumë sa platforma e tyre të dhënave nuk po funksiononte mirë më për numrin e tyre të klientëve. Dhe ato morën vendimin që ne do e rindërtojmë platformën e të dhënave nga fillimi, por kjo platforma që kemi patur deri tani ka funksionuar mirë për 10.000 klientët e parë, por ne mendojmë që do shkojmë në 1 milion klient. Kështu që platforma e re që do dizenjojmë do jetë e dizenjuar për 1 milion klient. Dhe në momentin që do arrijmë 1 milion klientët, do diskutojmë përsëri si do shkojmë nga 1 milion në 10 milion ose 100 milion. Pse duhet ndryshuar arkitektura? Çfarë ndryshon komplet? Jo nga aspekti teknik, po nga aspekti menaxherial. Çfarë do të thonë? Në radh parë ndryshon procesi, sepse procesi i afrohesh 10.000 klientëve të parë është shumë më i afërt, më i ngrohtë me klientin. Kurse nëse ke 1 milion klient, është e pamundur që të kesh këtë lloj afërsie sepse kushton shumë kohë. Dhe ç'a bën? Ti ndërton toolse ose pjesë automatizimi që menaxhojnë klientin në bazë të njohurive që ke mësuar deri tani. Si ka qenë bashkëpunimi me klientët, cilat kanë qenë
pain points-at e klientëve dhe si ti do i afrohesh ose do i qasësh këtyre problemeve në mënyrë që të ndërtosh platforma automatike që klienti s'ka më nevojë të marrë telefon, por futet online dhe i bën gjitha gjërat aty. Cilat janë disa nga gabimet që bëjnë kryesore kompanitë kur menaxhojnë të dhënat, po jo menaxhojnë, ato se dinë që po menaxhojnë, po në mbajtjen e të dhënave. Gabimi kryesor është që kompanitë nuk i konsiderojnë të dhënat si jashtëzakonisht të rëndësishme në biznesin e tyre. Shumë kompani i shohin të dhënat si thjesht një side effect i gjërave e biznesit. Edhe lodhje ti mbash, ti regjistrosh aty. Po, ato i regjistrojnë, po nuk kujdesin që të kenë cilësi të mirë të dhënat. Dhe sfida më e madhe ndodh që kur kompania do të marrë vlerë nga të dhënat, kupton që vlera të dhënave që ato kanë mbledhur deri tani është zero. Sepse nuk kanë cilësi, nuk ka cilësi. Nuk ka cilësi. Të dhënat janë të dhëna. Jo, janë të dhëna, por nëse për shembull të dhënat janë ruajtur në vend të emrit Valer është shkruar V. Në vend të numrit telefonit të saktë tëndit nuk është shkruar numri telefonit saktë. Ose është shkruar me formate të ndryshme? Ose shkrimi dorës ka qenë gabim. Ose nuk është bërë foto e qartë e kartës tënde të identitetit. Po e bëre sakt. Po e bëre sakt që pas një viti kur ti kthehesh, po ku e di unë tani kam një kompani të vogël se ku të fokusohem për të mbajtur të dhënat të sakta, sepse është energji. Më kupton, ne jemi të zënë me punë, nuk dim ç'të bëjmë më parë. Dhe të regjistrosh një të dhënë, do të thotë që ti të ulesh ta regjistrosh mirë, ta bësh shkrimin e bukur që ose do e bësh me shkrim, po si e nisun mendimin tim, po ti isha menaxher një kompanie? Duhet të caktosh business case. Cilat janë ato use case-et e tua në të ardhmen? Si mendon ti? Kush janë ato business case-et që do duhen në të ardhmen? Dhe duke ardhur nga këto, ecim mbrapsh që shohim çfarë dhënësh do na duhen për këto business case-et. Business case e ke fjalën për vizionin apo për si do e përdor apo ku dua të shkoja? Çfarë do të them? Ku dua të shkoj? Çfarë shërbimesh dua të ofroj klientëve të mi? Marrim rastin e HR-it. Cila do jetë ajo killer feature i platformës tonë? Është shumë komplekse, se unë dua të align njerëzit midis njëri tjetrit. Imagjinoj sa data ka që unë s'di nga tani ka unë e di, po është shumë komplekse dhe kam shumë alternativa para. Po themi një biznes të vogël. Pra po themi kush është biznesi më i vogël që ja vlen të mbaj data një herë? Domethënë se s'besoj se ajo marketi te lagja ka nevojë për data. Edhe ajo ka nevojë për data, sepse në radhë parë do thënë, ajo më tipike është që të regjistrosh, ato pak ka shumë e dinë në ndërgjegjen e tyre dinë, po që të regjistrosh sa shitje bën në çdo moment të ditës. Që të dish kur dyqani duhet jetë hapur dhe kur dyqani duhet jetë mbyllur. Se s'ka njëri. Ato janë kur janë vetë unë i shoh ju duket sikur i mbajnë mend. Gënjejnë veten që i mbajnë mend. Edhe vjen një pikë pasaj që s'din më asgjë, se imagjino ka kaluar 1 vit, 2 vjet, edhe kujtohen që ore unë sa kam shitur vjet. Po. Tani një ndër gjërat për shembull është le të themi, cilat produkte shiten më shumë te dyqani im. Që ta dish. Kush është? Është cigaret, është Coca-Cola, po nuk mjafton truri im që ta shoh se i kërkojnë njerëzit. Pse duhet pas një viti ta diun këtë? Ka ndryshuar trendi. Jo, absolutisht gjërat ndryshojnë gjatë gjithë kohës, por nëse po drejton një biznes, ti duhet të kuptosh në radhë parë, a je me fitim apo je me humbje? Sepse ti nuk e di. Në çdo moment kohës ti nuk e di ku je. Në aspektin e biznesit. Po përse mund të kesh lek në dorë mbase se janë lek të tua, janë lekët për të paguar ose lekët që duhen shpenzuar. Po, qeraja, kostot, interneti, dritat, uji, punonjësit, rrogat. Po janë shumë të dhëna për të ditur një mënyrë për ta prioritizuar. Kush janë elementet më të rëndësishëm që janë universal për kompanitë? Shitjet, dhënat e shitjeve. Klientit. Absolutisht janë dhënat. Çdo gjë që ka të bëjë me klientin do ishte perfekte nëse mbahej. Por një ndër biznese që unë do shifja për shembull një mundësi të madhe në Shqipëri për të bazuar në të dhënat janë këto chain-et e furrave të bukës, që praktikisht ato prodhojnë,
por nuk e din çfarë shitet dhe sa shitet. Pra cila bukë shitet, cili format buke, cila peshë, cili çmim, cila zonë. Pse si se din? Po nuk e din sepse s'kan asnjë të dhënë për ato. Kanë sistemin lëmsh, se nuk është. Jo, s'kan sistem fare, nuk kanë sistem fare. Ato thjesht prodhohet buka, vjen me makina, lidhet aty. Ato e dinë që në 10 përgjithsisht shitet gjithçka, edhe shiten edhe ato që kanë ngelur sepse njerëzit thjesht nuk kanë më zgjedhje, do të thënë do blejnë ato që kanë ngelur nëse shkon në darkë. Pra kjo mund të konsiderohet edhe një prej arsyeve pse kompanitë e vogla dhe këto bizneset individuale do dështojnë nëse nuk mbledhin data, se dikush tjetër do e di para se këta të prodhojnë se çfarë do duhet prodhuar. Po. Sidoqoftë duhet të thënë që të dhënat janë investim për kompaninë. Pra, investimi në infrastrukturën e të dhënave është një investim që nuk i sjell outputin e saj, nuk e sjell sot për nesër, po sot për një vit do jesh në një situatë shumë të mirë sepse ke njohuri për sjelljet e klientëve. Për shembull, po ta marrim nga aspekti i një biznesi të vogël, një gjë që unë e përdora kur kisha biznesin e shitjeve me pakic, që nuk e përdorja të dhënat aq mirë, edhe prap përdorja shumë të dhëna. Por një gjë që kuptova për shembull ishte maksimumi që unë mund të arrija, sepse neve gjithmonë bënim parashikime edhe na dukej sikur një ditë do shisnim shumë. Edhe mund të shisnim shumë, por sa mund të shisje në një ditë, kishte një maksimum që kishte arritur. Edhe nëse ti e shikoje atë datën, arrije ta kuptoje që orën e parë, orën e dytë, orën e tretë ku ishe në këtë trajektore. Edhe e kishe shumë të thjeshtë të menaxhoje gjithë gjërat e tjera, logjistike. Absolutisht. Tani, nëse marrim elementin AI, pra, kemi marrë data. Çfarë i ndryshon AI këtyre elementeve? Si e ndryshon landscape-in? Se tani kemi pasur data gjithkohës, tani kemi AI. Të dhënat vetë, le të themi, nëse nuk i analizon, nëse nuk kujdesesh që të kuptosh sjelljet, janë pa vlerë. Pra dhënat në vetvete. Nuk kanë vlerë, sepse ato janë thjesht aty që rrinë te databazat ose platforma përkatëse dhe rrinë aty. AI është tulli që këtyre jep vlerë, që jep vlerë për kompaninë. Pra, për shembull, le të themi marrim në rastin e një supermarketi që do të parashikoj çfarë produktesh duhet të porosis unë për klientët e mi për 6 muaj të ardhshëm ose një javën e ardhshme. Sa moll duhet të shes, sa banane duhet porosis, sa avokado duhet porosis. Dhe kjo është ajo që bëhet demand, parashikimi i kërkesave mbi këto të dhëna që kompania xha ka. Pa këtë nuk e bën më njeriu, e bën AI. E bën AI. Që e bënin njerëzit përpara. Po njerëzit ose akoma e bëjnë në shumë. Akoma e bëjnë. Po njerëzit kanë kapacitet. Do të thënë nuk mund t'i thuash një njeriu që shiko sot do bësh banane, domate, karrota, dardh dhe nesër do bësh avokadot, djathin edhe sallamin. Kjo mund të thush, po të duhen shumë njerëz për ta bërë për gjithë artikujt e një supermarketi. Ndërkohë AI nuk ankohet, edhe thjesht i bën për gjitha dhe i bën mirë. Edhe e bën le të themi më të saktë, sepse ka aftësinë që të shikoj për te të dhënave që një njeri mund të shohë. Mund gjej dhe lidhje që një person nuk i shef. Mbajmë të rastin e Nvidias, isha në Poloni një konferencë. Edhe tha ky që e vu me AI-n të kuptonte a pinte duana jo nga bebja e syrit një njeri, dhe vu më re që kuptoi gjinin, dhe ne akoma nuk e kuptojmë si e kupton. Pra shikon ca data që ne nuk e di, domethënë çfarë shikon, akoma ata nuk e din. Pra ti vesh një femër e një mashkull dhe t'ia thuash që ky është femër e një mashkull, ato nuk e dallojnë dot pse është ndryshe. Kurse AI e dallon 100% rastet. E dallon. Gjen ato detajet e vogla që një person nuk i gjen dot. Edhe shumë më e thjesht që një AI të dallon të kontrolloj 5 vjet të dhëna ose 1 miliard përdorës në Facebook. Po. Kurse një person nuk e bën dot. Thjesht koha është limit. Gjithashtu dhe kapaciteti mendor, njerëzit janë të limituar. Shumë të limituar kemi. Tani që shikojmë inteligjencën artificiale të këtyre Facebook, Instagram, TikTok. Një rast tipik është që në sa fusha një person është ekspert. Përgjithsisht 1-2 maksimumi. Por AI mund të jetë ekspert në gjithë fushat e mundshme. Pra bën edhe lidhje midis fushave. Absolutisht. Pra bën lidhje edhe me prodhimin, me skadencën, me shitjen, me furnizimin, me ose
mund të mos jetë ekspert në gjithë fushat, po është mirë në shumë më shumë fusha se sa mund të jetë një person. Po e ndërpresim pak bisedën me të ftuarin për t'ju rikthyer pas pak sekondave, sepse dua t'ju flas për sponsorin i cili na lejon ta bëjmë këtë seri falas. Ky sponsor për sot është Paysera, një kompani fintech e cila mundëson transfertat e parave nga një shtet në një tjetër pa kosto thujse fare. Për bizneset është një kosto e papërfillshme prej 1 euroje, ndërkohë për individët është pa kosto fare. Mënyra se si funksionon është që ju, nëse keni një furnitor jashtë Shqipërisë si kompani, mund t'i dërgoni sa euro, dollar apo lek të doni në mënyrë të menjëhershme dhe do paguani vetëm 1 euro. Unë kam përdorur vetë Payserën dhe kam kursyer mijëra euro në vit, nga ato transaksionet tradicionale bankare që kisha, në transaksione 1 euro kur e nisa me Payserën. Dhe njëjta gjë mund të ndodhë për ata që marrin pagesa nga jashtë, sepse nuk ka nevojë që të dyja palët të kenë llogari Paysera. Paysera mund t'i dërgojë nga llogaria juaj tek një llogari bankare çfarëdo. Ndërkohë që shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë mund t'i dërgojnë pa kosto fare të gjithë shqiptarëve që jetojnë këtu çfarëdo lloj shume parash që ata duan t'ju dërgojnë në mënyrë të menjëhershme dhe pa komision. Ky është një nga shërbimet që Paysera ofron. Unë do vendos linkun e aplikacionit më poshtë që ju ta eksploroni vetë dhe të shikoni benefitet e tjera që Paysera ofron për ju. Tani, le të rikthehemi të ftuarit tonë. Okej, do futemi pak te ku më po shkon. Sa i bie që AI të jetë më mirë se të gjithë neve shumë shpejt. Është. Tani një nga disa nga kompanitë më të mëdha të menaxhimit të datave dhe me AI janë platformat e rrjeteve sociale. Po. Kam parë njerëz që nuk bëjnë like se s'duan që të kuptohen nga Facebooku që e pëlqejnë atë gjën. Ndërkohë Facebooku e kupton. Si e kupton? Çfarë janë datat që madh që e kupton? Jo vetëm Facebooku, po edhe TikToku, Instagrami, LinkedIni. Ato bëjnë një ndër të dhënat që ato përdorin është sa kohë shpenzon ti në një post të caktuar. Ç'do të thënë sa kohë shpenzoj unë në një post? Nga momenti që posti shfaqet në ekranin tënd. Se e din ata kur shfaqet? Po, absolutisht. Ato din gjithçka. Nga momenti kur shfaqet në ekranin tënd deri në momentin që ikën nga ekrani jot, sepse kur bën scroll, ato e masin gjithë këtë kohën. Po. Masin nëse ti e vendose gishtin aty tek fotoja për ta ndaluar storyn. Edhe atë e masë. Po, patjetër. Kështu që nuk ka nevojë që ti ta bësh like apo jo, aty informacioni është marrë. Po e ndalove e kuptove që ka interes. Po se ndalove duhet vazhdosh të bësh scroll gjatë kohës që duket sikur s'ke interes. Por po e ndalove aty ajo matet. Po TikToku, që s'ndalon gjë? Jo, TikToku e ndalon, sepse ti je shef, ai e mat sa kohë harxove ti në një video. Sa sekonda pete një video? Sa sekonda, sa milisekonda pete një video. Po sytë më shikon ku i ka. Edhe jo ekziston. Edhe jo ekziston si teknologji. Po. Për shembull, një ndër në eksperimentet shumë të vjetra të user experience bëhej eye tracking. Pra, që kishte një kamerë mbi kompjuter që dallonte syt dhe shifte ku ti po shef në ekran. Dhe kjo ka qenë një ndër ato që bëhet fjalë këtu. Neuromarketing është në segmentin e kësaj kam parë edhe unë. Do të thënë kjo ka ndodhur para 30 vitesh. Nuk po flasim tani që ato bënin detektimin që ku personi shef në ekran në mënyrë që ato të dallonin, si e percepton një individ atë që shikon dhe nuk e di nëse ke lexuar, po përgjithsisht njerëzit shohin fillimisht në cepin lart majtas, pastaj lart djathtas edhe pastaj ulen poshtë. Djathtas? Gjithmonë e kam ditur që ulen nga majtas poshtë. Jo, është majtas, djathtas edhe poshtë. Për shembull, nëse ke format A4, bën një skanim të menus sipër, kurse pjesa që është le të themi në cepin poshtë majtas është përgjithsisht nuk është e parë fare. Është ndër ato gjërat më pak. Dhe po të shohësh gjithmonë nuk ka reklama në cepin poshtë majtas. Prandaj janë kaq të fortë rrjetet sociale që të mbajnë njerëzit brenda. Absolutisht. Ato mësojnë shohin gjithçka dhe arrin të mësojnë nga këto. Për shembull, ne dim që
Facebooku ka bërë shumë research për kuptu, cilat lloj përmbajtje krijon më shumë aktivizim të njerëzve, që njerëzit të shkojnë dhe të aktivizohen në rrjetet sociale. Dhe janë këto emocionet e forta që ne I kemi parë. Sa është për të sharë, për të indinjuar, për të shumë rrallë është informacioni vërtet. Informacioni vërtet s'ka emocion fare. Është boring. Sepse nuk tërheq, nuk sjell. Po pra unë pranaj u them të gjithëve që rrjetet sociale kanë pamundur të tregojnë të vërtetën edhe të merren me informacionin, sepse duan sensacion, duan ndjenjë, duan emocion dhe më e lehtë është për të bërë emocion negativisht se sa pozitivisht. Absolutisht. Dhe për të marrë atë nivelin e dopaminës me notificationat për kancën. Prandaj edhe ekziston edhe rryma të ndryshme mediash, për shembull. Po si se kupton LinkedIn-i që notificationat janë kot për mua dhe vazhdon më jep notificationa pafund. Unë I them që mos, domethënë unë si klikoj asnjëherë notificationat apo kam klikuar ndonjëherë mjafton. Jo, LinkedIn e ka atë si një metodë për të tërhequr ty gjithmonë më shumë në platformë. Unë kam asnjë platformë me notification. Asnjë. Vetëm WhatsAppi dhe emaili, po dhe emaili ose WhatsAppi janë pa zhurmë. Domethënë s'kam asnjë notification, po kur hy në LinkedIn ka sa notification e idiota që I them gjithmonë mos më trego si këto, dhe prapë më vazhdon, se ka algoritmin e mirë. Ke settings aty, ato detyra është të japin notification të që ti ta klikosh ato që mos më jep më shumë kështu. Se ato janë të dhëna. Base kjo është ta thënë që. Edhe do janë dhëna për ato. Ku po shkon kjo pjesa e AI-t dhe datave? Çfarë janë fushat që po evolon, çfarë po ndodh, se I bie ti the më mirë se ty në shumicën, edhe unë kam parë që është shumë më mirë se unë në shumicën, po ku po shkon? Ku do jetë më mirë? Unë mendoj, ku do jetë më mirë? Ajo vetëm do përmirësohet. Tani në benchmarket e fundit në pjesën e programimit, këto AI assistants performojnë shumë mirë, performojnë aq mirë sa të paktën një mid-level engineer, programues mid-level është të paktën, po. Po çfarë do të thënë kjo për njerëzit, për menaxherët? Kjo për menaxherët do të thotë që ato duhet marrin një vendim që do implementojnë këto gjëra në kompanitë e tyre apo jo. Si vendim shumë abstrakt është ky se a do ecin shpejt apo do jo. Pse mund të thonë jo? Sepse mund të krijojë probleme në skuadër. Sepse nëse në vend të marrësh në punë një programues junior, ti mund të marrësh një AI agent që praktikisht kushton më pak për kompaninë nga ana financiare, por krijon një varësi me një platformë tjetër që ato ndoshta nuk e duan. Okej, kjo është një vendimarrje vërtet që ka kuptim. Kjo është një vendimarrje që ato duhet ta marrin, sepse praktikisht nëse e marrin këtë gjë ato heqin dorë disi nga liria e tyre. Po ku kemi lirin neve? Po të marrim konsiderat që jemi të varur nga njerëzit që punojnë në kompani. Po s'kemi liri, pastaj pjesa e njerëzve është më e thjeshtë, edhe mund të flasësh, edhe mund të diskutosh, kurse me AI nuk diskuton dot. Jo, me AI tim diskuton, për këtë është. Po AI jo të thotë çat ti do të dëgjosh praktikisht, si ti të ndihesh më mirë ose kështu gjëra. Po edhe njerëzit njësoj janë algoritme, pse nuk janë njerëzit algoritme? Jo, njerëzit nuk janë kafshë racionale, njerëzit janë kafshë të emocioneve. Okej. Po e algoritëm emocional pra, jo racional, jo I bazuar mbi datat, po I bazuar mbi... Ja, për shkakun nëse unë them ty, shiko, unë po marr 1.000 euro, po t'jap ty 50, ti do thosh, po pse po më jep mua 50? Unë dua 500, dua gjysmën time. Po them, po nga ana tjetër ti morë 50 euro që nuk I kishe më parë. Po, si e keq. Ti dole me fitim në fund, po prap ti nuk ndihesh mirë për atë sepse ndihesh që dikush të bëre një padrejtësi. Okej, se kjo pjesa është komplekse dhe do futem me psikologët për të folur këtë pjesë, do e flas gjatë. Tani, cilat janë disa role që me AI ne mund t'i automatizojmë lehtë? Bashkë po diskutonim pak më parë që kishim ato shkencëtarët të cilët kishin një punonjës që numëronte sa koloni bakterësh kishte në një petri dish. Petri dish është Petri dish janë ato enët e laboratoreve ku le të themi bën eksperimentet për që shikon me teleskop. Po, me mikroskop. Me mikroskop. Se teleskopi është tjetër gjë. Është për lart. Që shikon me mikroskop sa koloni bakterësh ka.
këto janë profesione që ne shohim AI-n shumë të fuqishme për t'i automatizuar, sepse duhet një foto e asaj dhe pastaj AI automatikisht i detekton ku janë kolonitë e baktereve dhe sa të tilla ka. Kush e di sa minuta do të numërosh kolonitë e baktereve? Sa minuta, do shumë minuta, sepse duhet rish të shohësh aty me kujdes. Tani me eksperiencë fillon dhe e dallon, që thua, okay, paga shumë 400 ose paga shumë mbi 500 edhe kjo është okay. Por AI ka të bën më shpejt. Po, sa do eksperiencë të kesh. Këto janë gjëra. Edhe plus që nuk ka meaning, realisht automatizohet, kjo është shqyr. Kjo është një punë që nuk sjell kënaqësi tek njerëzit. Po pra. Për shembull, një ndër ato punat që ne shohim shumë të mundur të automatizohet me pjesën e AI-t, janë pjesa e procesimit manual të dokumentave. Kjo është një punë shumë e lodhshme për gjithë njerëzit. Pra që të verifikojnë nëse kontrata është i firmosur në çdo faqe apo jo. Pse duhet ta bëjë një person këtë? Është punë kot. Dhe këtu e shohim në AI-n që të jetë ndihmë për të gjithë. Po tjetër fushë që mund të jetë, pra çfarë lloj fushë mund të kategorizohet që mund të automatizohet? Fusha ku puna e bërë nga njerëzit, le të themi, nuk kërkon një nivel të madh ekspertize. Po kjo me baktere do ekspertizë, po është si Po tip manuale. nuk do ekspertizë, se ti mjafton të shohësh, okay, këto janë bakterë dhe kaq. Dhe numëron. Po për shembull doktorët që shohin grafin. Dhe ajo do shumë ekspertizë, nuk po do ajo shumë mund të automatizohet. Mund të automatizohet për të dalluar, le të themi, gjëndrat kancerogjene ose pika të vogla që mund të jenë të rrezikshme. Automatikisht dhe eksperimentet kanë treguar që AI i performon më mirë se doktorët në dallimin e këtyre gjërave. Unë nuk e shoh që kjo do i zëvendësoj doktorët, por do i ndihmoj doktorët për të qenë më të kujdesshëm dhe më të saktë në punën e tyre. Po, për kjo është pjesa tjetër që dua të fokusohem, po para se të kalojmë te ajo, një aspekt që po vere unë me punët që unë mundet të automatizoj, janë punët që përsëriten lehtësisht dhe kanë inpute dhe outpute të qarta. Të janë punët që lehtësisht automatizohen me. Në atë një ndër projektet që ne kemi bërë që ishte mbledhja të dhënave, le të themi në natural language dhe procesimi, marrja e sentimentit të këtyre të dhënave, dikur duhej një individ që t'i lexonte këto me kujdes për t'i marrë, por aktualisht le të themi ne kemi automatizuar këtë që kjo punë bëhet shumë thjesht me inteligjencë artificiale. Dhe kjo i ndihmon njerëzit për të qenë më të lumtur në punën e tyre, sepse nuk duhet të bëjnë këto proceset e vështira, e mërzitshme të punës që krijojnë stres dhe krijojnë pakënaqësi. Po, pra, po shoh shumë njerëz që nuk janë gati për të marrë autonomi, për të bërë punë kreative, për duan t'ja udhëzosh si në fabrikë, bëhe kështu dhe pastaj kështu dhe po të ndodhi kjo bëj kështu. Kjo është punë e AI tani. Po, është një algoritëm që ti mund ta programosh edhe AI nuk do ankohet për të bërë këtë punë. Po si ka mundësi që njerëzit vazhdojnë ta duan këtë gjë? Nese, kjo është diskutim tjetër që tani pjesa do na sjellësh edhe nga një gotë çaj, nga një kështu shishe çaj tani që trim dhe 3 orë tjera këtu. Po pra, e lëm për një psikolog më vonë, atë se dua ta futem pak tjetër se jam shumë kurioz në atë aspekt. Po, aspekti tjetër që jam kurioz, punët që mund të amplifikohen. Pra ajo që nise të përmendesh. Pra unë dua tani të bëj shumë më shumë. Edhe me AI, si puna e doktorit që bëhen. Cilat janë punët që mund të amplifikohen dhe si? Unë shoh çdo punë kreative ka një potencial për të amplifikuar. Pra pjesa e programimit që unë e njoh shumë mirë si fushë. Kjo është punë kreative, nuk është punë manuale, është punë që ka nevojë për inteligjencë, për analitik edhe për atë kreativitetin e një inxhinieri të mirë për të kuptuar si mund ta dizenjoj sistemin në mënyrë të mirë. Tani, këtu ka një sfidë që sa më i madh jetë projekti, aq më limituar është njohuria e këtij inxhinieri mbi këtë projekt. Se duhet të di dhe nga aspekti teknik ose industrisë, ajo që patjetër. Dhe ajo që ndodh është që në këtë sistem ne duam që inxhinieri, le të themi, të ketë asistentin e tij inteligjent që ndihmon këtë inxhinier që punën ose taskun ose detyrën që ai po bën aktualisht ta bëjë sa më mirë. Dhe këtu është ajo
fuqia e agjentëve inteligjent që sjellin vlerë për inxhinierët. Unë nuk mendoj që një agent do jetë në gjendje që të zëvendësojë një inxhinier shumë të mirë. Por Për një inxhinier jo të mirë për gjithmonë. për gjithmonë. Nuk e shoh të mundur këtë gjë. Por një pseudo inxhinier po. Okej, kështu që ne duhet jemi më pseudo. Gjithashtu në pjesën e arkitekturës, në pjesën e graphic design, unë e shoh që inteligjenca artificiale do ndihmojë shumë. Do ndihmojë shumë këto njerëz të specializuar në këtë fushë që të jenë më produktiv, sepse ato mjafton të kenë një ide që e konsultojnë me agentin e tyre inteligjent. Dhe ky agent ka në gjendje të prodhojë 5 prototipe automatikisht shumë shpejt. Pra shumë më shpejt se sa një designer do duhet të dizenjojë këto një nga një. Por niveli i prototipeve mund mos jetë shumë i mirë, sidoqoftë, ideja është aty dhe ky pastaj designer mund të konsultojë këto dhëna me përdoruesit, që okay, kush është më i mirë, kush është më i keq, çfarë i pëlqen, çfarë si pëlqen. Arkitekti në këtë rast mund të diskutojë me klientin e vet, që okay, kjo lloj fasade, kjo lloj ndërtese duhet të jetë këtë formë. Gjurën e tyre në atë që kuptojnë ose nevojë. Dhe që të gjej kush është ajo çfarë duhet vërtet çfarë duhet bërë vërtet që klienti të jetë i lumtur. Për shembull, një ndër gjërat që ne shohim shumë shpesh është kjo që audio që ne flasim nuk është e transkriptuar, pra nuk është në tekst. Dhe duhet një person që për të mund të bëj transkriptimin e gjithë bisedës tonë që ne po bëjmë. Ka akoma që e bëjnë këta? Ka që e bëjnë, por tani inteligjenca artificiale ekziston është aq e fuqishme sa mund ta bëj këtë transkriptim edhe në shqip, siç ne po flasim tani, mund ta bëj automatikisht. Ka akoma nevojë për korrigjime në shqip, se e kam vënë re, po për pak javë, muaj ta bëj. Tani kanë dalë këto agents që janë këta që agenta. Në çfarë pike janë agentët tani edhe ku po shkojnë? Janë goxha të avancuar, nuk janë të përdorur shumë, po janë goxha të avancuar. Ajo që po shkon është në standardizimin e gjuhës, që si agentët do komunikojnë me njëri tjetrin. Kjo është sfida aktualisht. Pra si të sigurohemi që një agent A do flasë me një agent B në një gjuhë të kuptueshme nga të dy palët. Edhe nga ne. Po folën gjuhën e tyre që ne si kuptojmë pasaj. Jo, nuk bëhet fjalë për gjuhë kështu, po do flas në gjuhë. Po mund ta shpike një gjuhë të tyre atë. Për shpejtësi. Nuk e besoj. Duket kështu science fiction. Jo, për shpejtësi mund ta shpikin, por është një diskutim tjetër. Po çfarë po ndodh tani, ku mund t'i përdorun këto? Edhe a mund t'i krijojë edhe Po, absolutisht. Për shembull, një mund të jetë në automatizimin e mesazheve të WhatsApp-it. Që ti mund t'i procesosh automatikisht mesazhet që të vinë dhe të kthesh përgjigje. Dhe këto ekziston. Objektivin tim apo në punë, që e dim objektivin të shes. Po. Se në jetë varet si janë. Një ndër ato gjërat që unë shoh që më bën akoma kështu kurioz të di pse nuk ekziston akoma është një agent për këto berberat ose sallonet e estetikës që të bëj rezervimet automatikisht. Që unë të them, okay, më duhet një rezervim për një takim tek berberi, kur të vi. Edhe të më kthej automatikisht përgjigje që hajde nesër në orën 7. Edhe unë e konfirmoj, po jo. Në Shqipëri ka kuptim, po jashtë se di pse s'ka, nëse s'ka. Edhe duhet të ketë. Duhet të ketë. Që në Shqipëri është më shumë qef muhabeti. Ekziston këto aplikacione që mund të futesh online dhe të rezervosh takimin tënd, që përdoren masivisht, po mua më duhet një AI agent që ose unë ta kem me AI agentin tim dhe ti them më rezervoj një takim. Si ndërtohet ky AI agent? Domethënë kush e ndërton? Ku ndërtohet? Në cloud. Në terma të thjesht, po ku ndërtohet është thjesht një program. Jo, e kam fjalën, ka platforma si ChatGPT-ja që janë ka framework ose toolset e tilla që të lejojnë të ndërtosh këto agentët e tu. Dhe aktualisht ndërfaqet po standardizohen që agentët komunikojnë me platforma të tjera. Po. Në mënyrë që komunikimi të jetë sa më
Ku do shkoj kjo gjë që po ndodh tani? Automatizim. Po u bën agjentët për të folur kujdesi klientit, për të bërë webin, për të bërë një aplikacion, për të po mori formi, ke parë këto robotët që kanë dalë? Po mori dhe forma, edhe për të qethur, se ke fundit, serse shumë Se na duhet një standarde. njeri këtu. Po pra, shumë standarde është qethja. Pra, ku shkon edhe sa shpejt, mendon? Unë nuk e di ku po shkon. Por Asnjëri se di ku. asnjëri se di ku po shkon, por e dim që do jetë një botë tjetër. Pra, le të themi 10 vjet, 20 vjet nga tani do jetë një botë tjetër. Kjo është. Dhe tani ka nisur të jetë botë tjetër. Në fakt, sepse un kam diskutime me njerëz se them para AI apo pas AI, para GPT apo pas GPT, se GPT-ja GPT-ja dhe Covid erdhën pak a shumë në të njëjtën kohë dhe janë kështu landmarks të një ere tjetër në botë. se GPT-ja është era e parë që përdoruesi i zakonshëm mund të përdorte inteligjencën artificiale për diçka, jo se atëherë nisi inteligjenca artificiale. Që u bë shumë aksesueshme për gjithë. Për të gjithë, po, dhe tani ne nëpërmjet këtyre lloj teknologjive mundet Po, është ajo që quhet general purpose technology, pra është teknologji për një përdorim të gjerë, siç është që s'ka nevojë për aftësi shumë. po, siç është Wordi, Exceli, Office tani që përdoret nga të gjithë për gjithçka. Tani është AI që mund të përdoret nga Tani është AI që përdoret për gjithçka. Dhe po sa shpejt po ecin këto gjëra? Pra kur ishin agjentët të mundshëm edhe nuk ishin? Pra kur ka nisur? unë do them që nëse 6 muaj je larg teknologjisë, E je humbet. outdated. Ua. Në çdo Po 6 këta që muaj. janë të rjetë larg teknologjisë. Nëse nuk e ndjek do ngelesh mbrapa. Po mirë, pra se janë edhe ca element tjerë të jetës që nuk janë aq të rëndësishëm. Teknologjia, pra është pjesa sociale, soft skillet. Po, patjetër. Pra, neve merremi me teknologjinë, na duket sikur ngelemi mbrapa se duhet të jemi, po janë ca punë shumë shitsi, apo dhe Unë ato mendoj do që- impaktohen tani. Shitse do ndikojnë patjetër, por punët që unë mendoj që nuk do ndikojnë janë këto hidraulik, elektricist. Ato do impaktohen se s'bën. Ato mendoheshin të parat në këndvështrimin tim. Po jo, si do impaktohen se nëse prishet sallaçin e strosin, nëse prishet tubi, si do rregullosh? Boston Dynamic ka robotët. ose Tesla ka robotin, AI është i Teslas edhe i GPT-s, edhe Unë vjen shoh, ajo eskanon. Unë e shoh më të rrezikshme që të bëhet replace Konsulent. puna e software engineerit se sa puna e hidraulikut. Po, më shpejt software engineeri është më shpejt ka nisur, që të nisë, hidrauliku s'ka nisur as 1% të automatizohet. Po shoferi për shembull punë pak vitesh është, edhe Nuk e di. ka qenë gjithmonë. Tani pjesa e fundit që dua të ndalem është me të rinjt, tani që po mësojnë. Ti thua software engineer edhe ata janë duke u bërë software engineer. Çfarë të bëjnë të rinjt sot? Janë as janë në software engineer? Çfarë mund të jetë një gjë që njerëzit duhet rreth pak të përdorin inteligjencën artificiale në mënyrë unë do të thojë duhet ta përdorin goxha për në mënyrë të kujdesshme, në sensin që duhet të jenë kritik ndër asaj që marrin nga inteligjenca jo për artificiale. kopje. Jo për kopje, por duhet ta sfidosh AI-n tënd që përdor, cili do version të jetë. Duhet ta sfidosh që ta kuptosh, okay, nga vjen kjo përgjigje që mua më vjen. Po, unë e bëj natyralisht, po. Po duhet mendimi kritik. Kjo është aftësia më e rëndësishme për të rinjt sot. Që të Po si e mësojnë këtë? Kjo mësohet vetëm me përpjekje, me prova, pra Po që ti ata duhet. kritik janë, skeptik janë. Po janë thjesht skeptik. Po duhet edhe ta pushësh, do të thënë atë janë pse ma thua këtë. Po sikur të jetë ndryshe. Dhe që të kuptosh që, okay, ajo që thot AI është që të më tregon mua ato që unë dua të dëgjoj, apo është vërtet, kjo e vërteta. Po aktualisht një i ri që është ose s'është në shkollë, do të futet në këtë botën e të qenit profesionist në diçka. Ku mund të futet që të nisë të përpiqet të bëjë diçka? Ku mund ta nisë? Ajo ku duhet ta nisë është gjithmonë në pjesën hands-on. Pra merr një ushtrim, zgjidhe vetë. Pastaj pyet edhe AI-n si do e zgjidhje ti këtë ushtrimin. Dhe pastaj me këtë fillon dhe mëson, okay, çfarë bëra unë mirë, çfarë bëra unë gabim. Kush mund të ishte zgjidhja tjetër më e mirë? Pse kjo zgjidhje është më e mirë se kjo zgjidhje që bën? Ushtrim në çfarë ke aspektin? Mund të jetë ushtrim me programimi, të thjeshta, si fillim.
Dhe pastaj Pra fillon të bëj një faqe me login. Si Po. do jetë kodi. Po jo, ajo është një ushtrim i vështirë, do thojë, ose është ushtrim i avancuar për dikë që nuk e ka bërë më para. Por mund të jetë një ndërton një funksion që bën shumën e 3 numrave, për shembull, ose që gjen okay. katrorin e një numri. Po, Ushtrime më po. të thjeshta, më në nivel gjimnazi, le të themi. Pra nëpërmjet kësaj procesi ata mund të nisin ta komplikojnë ushtrimin. Pra, Po, të nisin shumë e bukur. kjo. Një ide që unë shoh është që unë e kam bërë dhe vetë, që them ChatGPT-s, që më jep 2-3 ushtrime që unë të mësoj këtë koncept. Po. Edhe pastaj e jep ushtrime. Ti bën ushtrime, të mëson konceptin. Pastaj e sfidon GPT-n. Unë e zgjidha kështu, po ti si do e zgjidhje? Çfarë bëron mirë, çfarë bëron gabim? Pse ishte mirë, pse ishte gabim? Po si të ruash nga alucinimi? Që ja fut kota, edhe thot gjithmonë ke drejt. Po sa mirë e ke, thot. Po aty do ajo që njerëzit e tjerë bëjnë është që hap një chat tjetër edhe thua, kjo është gabim, pse është gabim? Pra e kundërshton GPT-n për atë që tha. Unë në fillim kur nisa të bëja këtë, po më thoshte, sa mirë të vajti në mendje, më thoshte mua. Po. Edhe unë thosha, sa mirë mbajti. Kur erdhi një pik thash, kjo është gabim. Edhe i them, po është gabim. Ke të drejtë. Është gabim. Ua, thash ka diçka edhe pastaj nisa të isha shumë kritik ndaj. Shumë e rëndësishme të kritikosh. Ti thosh, "Ok, çfarë mungon këtu? Pse është kjo gabim?" Më jep pikpamjen tjetër të kësaj gjës. Po, unë tani për shembull është e vërtet kjo, nuk e marr shumë në konsiderat, po më bën sens me atë që di ajo dhe pastaj nisem edhe futem, kërkoj për atë që di, ose i kërkoj tani për search, që më nxjerr search çfarë ka ndodhur dhe unë nis edhe kërkoj edhe në ato platforma që janë. Po. Ajo që ndodh aktualisht, sfida që ne kemi aktualisht është që po rritet një brez i tërë njerëzish, të cilët e marrin chatin si e vërteta. Pra ChatGPT-n. Është ndërfaqja e ChatGPT-s është e vërteta. Pra ato bëjnë pyetjen e ChatGPT-s që të marrin të vërtetën. Dikur, para 5 vitesh ishte Google. Pra nëse të duhej një fakt, ti shkoj në Google e kërkoj dhe merri informacionin që duhet. Aktualisht është ChatGPT. Sepse ti mund të bësh çdo lloj pyetje ChatGPT-s dhe do të japi një përgjigje. Kështu është programuar. Kjo është ideja. Çfarë janë pozicione që ju e shikoni të kërkuara shumë në botë aktualisht dhe të rinjt shqiptar mundet të nisin të zhvillohen, qoftë edhe me këto teknika? E kuptoj. Një ndër pozicionet tipike është AI engineer, që është absolutisht roli më i kërkuar aktualisht, që është një pozicion që ka njohuri për software engineering, njeh edhe tooling të AI dhe mund të lidhi, le të mund të ndërtoj software të cilët përdorin AI të tjerë si ChatGPT, Gemini ose Anthropic. Pse nuk është shumë e komplikuar kjo? Nuk është shumë e komplikuar, është relativisht e thjeshtë. për të kuptuar e thjeshtë. Tani varet nga fillojmë. Po e kam fjalën një vit, e mësoj unë këtë? Po. Okay, që nga e thjeshtë. Është e thjeshtë. Pastaj sfida tjetër është që si mund të ndërtoj vetë funksionalitetet të tilla, pra si mund të ndërtoj një sistem që është i ngjashëm me ChatGPT-n, por është i mirë për punën time, për use case-in tim specifik, është shumë i mirë. Është më i mirë se ChatGPT, le të themi është ekspert më i mirë se ChatGPT për punën që unë e dua fix. Kjo është një ndër ato. Opsion tjetër që shumë njerëz nuk e shohin është infrastruktura. Pra, që ChatGPT-ja të jetë e përdorshme nga të gjithë ne, sepse kam përshtypjen të gjithë e përdorim ChatGPT-n gjatë gjithë kohës. Se besoj, të gjithë, po okay, ne një pjesë e madhe, një pjesë e madhe njerëzve përdorin ChatGPT-n gjatë gjithë kohës. Sfida është çfarë infrastrukture duhet për këto platforma që të përdoren nga kaq shumë njerëz gjatë gjithë kohës. Dhe kjo është sfidë e madhe, do të thënë sepse nuk është kollaj që le të themi të kesh atë reachability dhe reliability siç është Google-i për shembull, që ti në çdo moment që shkon në Google, Google-i punon. Nuk është se rrallë ndodh ndonjëherë që nuk punon Google search-i, jot. Me chatin akoma ka raste kur ti futesh në chat edhe është i ngadalt, nuk punon si duhet. Do të thotë që infrastruktura e tyre është mbi ngarkuar, nuk është e tillë. Dhe kjo është sfidë e madhe, sepse modelet LLM janë shumë të mëdha
dhe kërkojnë shumë fuqi për të përdorur. Por kërkohet më shumë fuqi që të përdoret nga shumë njerëz gjatë gjithë kohës, njëkohësisht. Nuk të duhet më një server, por të duhet 1.000 server, 1 milion server, sepse ke ai shumë njerëz. Dhe kjo është sfida më e madhe, pra si të menaxhosh modelet të mëdha at scale. Dhe kjo është një sfidë e madhe. Po në qoftë se dikush i është futur programimit tani, është në shkollë, kemi shumë studentë që kemi pasur në një akselerator që u përpoqja të bëj unë, edhe ka shumë studentë që po bëjmë programim tani, sepse ishte shumë trend, edhe shumë i rëndësishëm. Se di ndonjëri që mundet të mos ishin, çfarë bëjnë ata tani? Ato duhet punojnë, duhet ta bëjnë AI-n si pjesë të toolsetit të tyre. Do të thënë pjesë të siç kanë kompjuterin. Po, duhet ta bëjnë patjetër AI-n si pjesë të punës së tyre të përditshme, që duhet dinë ta përdorin AI-n në mënyrë shumë inteligjente. Dhe ajo që është më e rëndësishme të kuptojnë atë që po ndodh me AI-n e tyre. Pra outputi që del nga AI, ato duhet ta kuptojnë. Po si, pra ti bën këto të dyja, se të dyja janë që duan eksperiencë. Ti e thua lehtë sepse ti të vjen instinktive ta kuptosh, po një i ri e para njerë si e nis ta bëj AI-n pjesë të përdorimit të vetë, dhe e dyta pa eksperiencë si mundet ai të jetë kritik ndaj asaj. Ajo që është një lloj siç funksionon mësimi i programimit. Në programim ty t'jepet një problem që ti e zgjidh dhe mbi këtë problem ti thua, unë zgjidha problemin që ishte, gjej shumën e 2 numrave, Tani unë do të ndryshoj pak problemin, do them, gjej shumën e 3 numrave, sepse unë dua ta sfidoj veten, që të shoh, si mund ta ndryshoj unë kur kemi 3 numra. Pastaj vjen niveli tjetër i problemit, është si ta bësh që nuk ke nevojë të caktosh sa numra, është thjesht t'jepet një bashkësi numrash dhe gjej shumën e gjithë kësaj bashkësie numrash, që ti duhet ti qasësh problemin ndryshe, sepse problemi është infinit. Tani, nuk është më i limituar 1, 2, 3 numra. Dhe kjo është dhe pjesa e AI që fillon me këto probleme të vogla, e sfidon dhe AI-n, si do e zgjidhje ti këtë problemin e vogël, dhe kështu fillon një bashkëbisedim ose një bashkëpunim me AI-n që fillojmë me probleme të vogla, pastaj fillojmë dhe rrisim vështirësinë e problemeve, deri kur arrijmë të kuptojmë, AI e dha një zgjidhje, po unë e provova dhe zgjidhjen dhe nuk punoi. Tani unë duhet të zgjej pse nuk punoi zgjidhja e AI-t. Si mund ta rregulloj këtë zgjidhje që të punoj në rastin tim specifik. Pra kërkon punë, praktik, edhe kjo është eksperienca në fund. Shumë këmbgulje. Ajo që do thoya unë është këmbgulje, sepse vetëm në këtë mënyrë do arrish ta sfidosh AI-n. Kjo është ajo që ju thash studentëve, pra ku ndryshon eksperti nga fillestari. Është eksperienca. Edhe si fitohet eksperienca duke bërë atë që do të mësosh. Patjetër. Nuk ka zgjidhje tjetër. Nuk ka zgjidhje tjetër. Tani çfarë problemi kanë me të rinjt sot që shumica nuk e kuptojnë këtë? Ke idenë se mbase se dim neve, po çfarë mendon ti? Që nuk kuptojnë çfarë? Që nuk e kuptojnë faktin që duhet bëjnë eksperiencën, duhet të bëjnë në këtë formë qasjen, po janë shumë menefregist, janë shumë easy going, edhe thjesht nuk bëhet. Unë mendoj që mungon pak ajo pjesa e punës për të arritur diçka. Dhe ka një tjetër reward, shpërblim për ty, nëse për të arritur diçka të duhet punoje. Pra, që në vend që të arrije, për shembull, për të zgjidhur problemin, në vend që ta zgjidhje për 3 sekonda me ChatGPT, të duhet punoje 3 orë, 5 orë, deri kur arrihet e zgjidhja. Problemi është që mësimi ndodh gjatë këtyre 5 orëve që ti nuk je në zgjidhje. Dhe ti fillon bën një problem, e bën gabim, e rregullon gabimin, po mëson edhe si të analizosh gabimin, si të analizosh që cili është gabimi, pse vjen gabimi dhe si ta zgjidhim këtë gabimin. Problemi është që në botën e rrjeteve socialeve dhe të AI-t, zgjidhja është aty. Pra ti nuk duhet përpiqesh për ta zgjidhur problemin. Ti mund ta duket po mësojnë me këtë mënyrë të re që është shumë e thjeshtë, domethënë zgjidhja është within reach. Do të mjafton të paguash $20 në muaj dhe zgjidhjen e ke aty. Edhe kjo pastaj e bën shumë të vështirë. Kjo të le në vend. Të bën shumë dembel, sepse është shumë e thjeshtë për ty të arritur të zgjidhja. E di që nuk duhet punosh për të arritur zgjidhjen.
Dhe kjo është sfida që ka ardhur deri diku edhe nga rrjetet sociale, që kanë sjellë atë nivelin e dopaminës që ty të duhet një notification, një reward gjatë gjithë kohës për të ndjerë i vlerësuar, për të ndjerë, le të themi, kompetent, për të ndjerë që ti ke vlerë, ti vlen. Kur e vërteta është që thjesht sepse ne ekzistojmë kemi vlerë si individ. Tani ajo që ne mund bëjmë është si të përmbushim veten. Edhe në botën e rrjeteve sociale ku ti shef që shiko se ky kolegu im ka shkuar në Dubai, Angli, kështu ndërmi që bën foto aty, thua që okay, jeta ime s'ka vlerë sepse unë jam xhan në Tiranë dhe gjithkohës duke krahasuar me të tjerë dhe e bukur është se nuk e duke krahasuar me realitetin e tyre. Jo, se ai ka ndendur 4 orë në avion që se ka postuar në Instagram, edhe në Dubai po vajti. Që mund të jetë vonuar 5, edhe i ka ikur truri se është zgjuar 3 mëngjesit. Po këtë nuk e poston ai. Ai poston vetëm kur është duke arritur dhe aty është 45 gradë Celsius, ai vetëm sa bën foto ikën futet brenda. Pra këto nuk i shohin njerëzit në rrjetet sociale. Pra është thjesht një imazh, një kështu. Një gjë fake. Pra po jetojmë shumë në fakeness. Çfarë mund të jetë ndonjë gjë që haruam të themi po ka shumë vlerë në lidhje me inteligjencën artificiale? Unë mendoj që inteligjenca artificiale nuk është këtu për të zëvendësuar njerëzit, është thjesht për të na ndihmuar neve që të jemi më të lumtur në punën që bëjmë dhe bëjmë punë më interesante. Mua vetë si individ më ka ndihmuar shumë që të bëhem më mirë në fushat që unë nuk di të bëj. Për shembull, unë nuk kam qenë mirë në pjesën e shkrimit të projekte, nuk është diçka që bëjmë me pasion, se unë jam shumë teknik që dua të bëj programimin. Ose përgatitjen e public speaking, për shembull, që diçka që unë nuk kam qenë mirë. Dhe ja është aty për të më ndihmuar mua që këto gjëra, unë mos të pengohem, por të vazhdoj punën, të vazhdoj me jetën time. Për shembull, ç'a ndodh? Një ndër sfidat më të mëdha është t'jepet një detyrë e madhe dhe ti nuk di nga t'ja nisësh. AI është aq i mirë sa të ndihmojë ty që t'japi shtysën ku t'ja nisësh këtë gjë në këtë detyrë të madhe. Pra, fighting against the blank page, pra lufta ndaj faqes bosh. Po, aty. Shumë vërtet. Dhe të ndihmon. Edhe mua e përdor shumë shpesh. Ajo të ndihmon shumë, por ti ke forcën për të kuptuar që ajo që AI ka shkruar ose që bën, nuk është mirë, nuk është cilësore, nuk është ajo që unë dua të them. Dhe ti, kur ke diçka, mund ta ndikosh atë, por duhet të jesh i kujdesshëm që të mos ndikohesh ti nga AI që ka shkruar atë. Dhe kjo është, le të themi, sfida. Pra ti je optimisti. Unë jam optimist, unë e shoh inteligjencën artificiale si një mundësi shumë e madhe për gjithë ne për të lëvizur përtej punës manuale, përtej punës së mërzitshme aty. Për ta mbyllur, isha në një book club në lidhje me inteligjencën artificiale, edhe unë isha optimisti, edhe më thonë në një moment ata, po ti je duke e ndërtuar atë, prandaj je optimist. Edhe i thashun, jo, është e kundërta. Duke qenë se unë jam optimist, shkoj dhe ta ndërtoj, se po ti isha optimist, do ikja me prapë. Po tjetër. Pra, nuk është se edhe unë po mendoja, po ti merresh me AI, po normal që merresh me AI, se je optimist, edhe do të bësh të gjë të tillë. Unë e vlerësoj, e shoh si një në fundit le të themi ka një forcë të fshehtë që na sjell neve në këtë drejtimin ku jemi. Dhe ka qenë rastësi që unë, le të themi, u njoha me inteligjencën artificiale. Puna ime në AI filloi para 2022. Unë kam qenë nga viti 2015 që punoj në këtë fushë vetë personalisht. Dhe nuk është se unë ndodha aty që doli ChatGPT dhe unë tani po bëj, le të themi, AI. Unë kam qenë destinuar të punoj në këtë fushë për atë gjërat që mua më tërhiqnin, gjërat që mua më pëlqenin. Ndodhi që doli, le të themi, ChatGPT 3 ose GPT-3 në versionin siç ne e njohim tani, që praktikisht dhe për mua ishte diçka e papritur, ishte surprizë, por është një lloj force e fshehtë që na sjell neve në këtë gjë që mua gjithmonë ka pëlqyer inteligjenca artificiale, që jam marrë me atë dhe që tani jam në
këtë situatë ku le të themi ti më thua mua që unë jam optimist. Unë jam optimist sepse më pëlqen, më tërheq, e kam bërë me pasion gjatë gjithë kohës këtë gjë. Po, edhe unë gjithmonë optimist kam qenë. Kështu që nuk na kanë bërë apo nuk na kanë dyshuar. Jo, ka qenë ajo dëshira, motivimi jon i brendshëm që pse na pëlqen ajo. Okej, të falenderoj shumë Bujar, unë nuk mbaroj së foluri për këtë temë, jam i sigurt që edhe ti sado që të pyes. Mund të rinim këtu edhe 3 orë tjera, pa frikë. Sa do ketë ndonjë zhvillime dhe do takojmë prapë mbas një ca muajve për të vazhduar. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit Valeri, ishte vërtet kënaqësi dhe për mua.